Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara do të shqyrtoj nesër në një seancë gjatë paraditës raportin mbi zhvillimet tremujore në Kosovë të sekretarit të përgjithshëm Ban Ki-moon. Zoti Moon, pasi shpreh shqetësimin për vonesën e krijimit të gjykatës speciale, thotë se kjo minon imazhin e Kosovës për të vendosur një shembull drejtësie dhe llogaridhënie. Zoti Moon, pasi shpreh shqetësim për vonesën e krijimit të gjykatës speciale, thotë se kjo minon imazhin e Kosovës për të vendosur një shembull drejtësie dhe llogaridhënie. Është ky raporti i tretë me radhë gjatë këtij viti dhe i 65-ti që nga miratimi i rezolutës 1244 në qershor të 99-s, që detyron sekretarin e përgjithshëm të raportojë Këshillit të Sigurimit çdo 3 muaj mbi zhvillimet në Kosovë. Në disa seanca në dy vitet e fundit, Britania e Madhe dhe SBA-ja dhe vendet e tjera perëndimore janë angazhuar për rallimet raporteve të shumtë ndyer në vit, me arsyetimin se normaliteti i zhvillimeve në Kosovë nuk kërkon raportime dhe takime më të shpeshta. Megjithatë, paralajmërimi i bllokimit nga ana e Rusisë i rallimit raporteve, duke e konsideruar si një skenar të zbejës së rolit të OKB-s dhe rezolutës 1244, e bën pothuajse të pamundur. Seancat për Kosovën janë shndruar në një mbledhje ku i dërguari sekretarit të përgjithshëm lexon një raport përmbajtësor për të arsyetuar qëndrimin e ulmikut në Kosovë. Serbia në anën tjetër hedh gurë dru duke trajtuar edhe incidentin më banal me prapavi politike dhe etnike, ndërsa Kosova flet për sukseset e shtetit të ri, afirmimin ndërkombëtar dhe nevojën e pushimit të misionit të Kombeve të Bashkuara që do të pasojë logjikisht me pranimin e Kosovës në organizatën bondrore.